A ke qenë bona ndonjëherë e dashuruar? Po, mendoj që mund të kem qenë nëse quhet dashuri kur ti mendon që ke qef dikë edhe ke disa simptoma që me thua, kjo është dashuri. Unë besoj që nuk e kam takuar dashurinë e jetës, dashurinë e vërtet, asaj ndjenjës fort, asaj dëshirës për të pasur një person shumë afër edhe të bësh çdo gjë për atë. Nuk e di pse, por kur e kom analizu komplet situatën mes teje dhe Laertit në Big Brother, më ka duk që ke shumë problem i besu dikujt. A je shgënjën kaluanën, apo pse ndodh kjo? Se nuk i besim në dashuri. Nuk ka... Friksohesh, po më do. Nuk është se friksohem. Unë pres absolutisht që jap në një marrëdhënie ose në dikë që dua ta njoh, por edhe pres shumë. Pres sepse mendoj që duhet prioriteti mes një marrëdhënies është përkushtimi, është sinqeriteti, është këtë vajzë apo këtë djalin ti të jetë më i miri të mirëve për ty. Edhe pse ndoshta për dikë nuk mund të jetë i mirë, ama për ty është i mirë. Edhe kohët kanë ndryshuar sot, mendoj që është e vështirë për gjetur një person ose një person të duhur, që t'jeti sinqert, të ketë pra këto karakteristika e të jetë të ndërtosh një marrëdhënie të shëndosh. Kur mos thuaj kur, nuk i dihet se çfarë na ka rezervuar jeta, absolutisht që për kufizimeve që bëjmë her pas here, edhe unë patjetër besoj tek dashuria dhe besoj që do mvi shumë shpejt, pse jo, uroj. Le të flasim pak edhe për raportet e tjera të cilat ishin të krijuara në Big Brother. Raporti jot si qëndron me Jozin sot? Jozi. Jozin unë e kam shumë për zemër. Edhe është një ndër personat më të rëndësishëm që kam pasur në shtëpinë e Big Brother, por edhe jashtë shtëpisë së Big Brotherit. A të erdhi keq gjitha ato komente që janë kriju në rrjet për ty edhe Jozin, që keni qenë të dashur për para e gjithçka tjetër? Patjetër. Domethënë nuk e di se sa është kuptuar dhe nga jashtë, por edhe kur më bëhej pyetja në studio kur nuk ishte as Jozi prezent, dhe thoshte dëgjoj se po të sqaroje më mirë, ndërkohë Jozi mos më pësni, nuk dua të flas. Kalon shumë pikpyetje tek publiku. Po, Jozi ka qef të luajë her pas here, kupton, edhe ose personat që e kanë pyetur nuk ka dashur të japi një përgjigje tamam, se në fund të ditës është një marrëdhënie shoqërore që na takon mua dhe Jozit. Siç e thash,